Një shpërthim i fuqishëm ka ndodhur jashtë një apartamenti në Laprak, në pronësi të 47-vjeçarit Gjergji Lazi. Fatmirësisht nga shpërthimi i rreth 100 gram tritol, pati vetëm dëme të vogla materiale në derën e jashtme të banesës. Në banesën e 47-vjeçarit jetonin gjithsej 4 persona, ai së bashku me bashkëshorten dhe 2 fëmijët. Nga shpërthimi në orët e vona të mbrëmjes ka pasur një panik jo vetëm në familjen Lazi, por edhe në fëmijët, të cilët kanë dëgjuar shpërthimin e fuqishëm. Policia shkoi në vendin e ngjarjes dhe grumbulloi të gjitha provat materiale. Në komisariat u thirrë edhe 47-vjeçari, i cili mohoi të kishte konflikte. I shqetësuar për çfarë kishte ndodhur një natë më parë, ai thotë se nuk ka dyshime për askënd, pasi gjithmonë ka pasur marrëdhënie të mira me njerëzit. Unë kam qenë gjumë me gjithë familjarët e mi, ka ardhur policia përpara se të hapë një denun dhe telefonin e kam patur të fikur, edhe nuk ka patur asnjë konflikt me asnjë person. I kam deklaruar dhe para uniformave të policisë, s'kam asnjë konflikt me asnjëri. Kam punuar edhe si taksixhim përpara me bojra, kam punuar lloj-lloj pune, çfarë dali punoj. Përgjigje, unë me të gjithë shkoj mirë, komplet, gjithë Lapraka. Komplet, ku kam drejtuar unë me kaja, ja edhe këtu, kam 15 vjet që rri këtu banesë. Policia nuk ka ende asnjë të dyshuar për ngjarjen. Fatkeqësisht në zonën ku ndodhet banesa nuk ka as kamera sigurie që mund t'i jepni një ndihmë hetimit.